Gjdo vit komitetet olimpike në mbar botën zgjedhin më të daluarit në sport. E nga kjo vit, këti trendi do t'i bashkot edhe Kosova. Kjo për faktin se me 22 shkurt, Komiteti Olimpiki Kosovës për herë të parë do të bëj për zjedhen e sportisteve më të dalua në shumë kategori. Sportisten më të mirë dhe sportistin më të mirë të vitë do shpallim edhe komptaren më të mirë, meshkuj dhe femra, do shpallim trajnerin më të mirë, do shpallim edhe shpresin olimpike. Për këtë qeshtje do të formuat edhe juria prej 5 antarve, ndërsa si pas asanit do të ketë edhe shpërblime financiare, por që ato do t'jenë simbolike. Por dukshë më shumë të hula do të ketë bugjeti i kokut, ka kaluar edhe në bordin në ekzekutiv e pastaj edhe në asamblejnë e Komitetit Olimpik dhe ajo është rrëth 1 milion. Gjusmën e kësaj shume, Hasani thëtë se presin të amarin nga Ministria Kulturës dhe Sportit. Ndërkote e ndën në zyret e Komitetit Olimpik të Kosovës ishte kuretari komunës e viti Sokol Haliti për në nëshkrymin e një memorandumi. Ne do të përkrom e sportistët e tjerë, për në këtë rol e kemi një memorandum me Komitetin Olimpik për shenëtorët, që dhe të shpresujmë shumë shpej që do të mërinë sërish në urmën minimole olimpik. Me këtë marvejshje vitia do të përkra financiarish dhe shenëtarët Urata dhe Lumëturi e Rama dhe Drillon Ibrahimin. Ata pritë të marrin subvencionin nga 150 euro për arritjen e normës minimale olimpike.